Mirë mbrëma, ju përshëndesim nga kompania Armetal Detectors. Ndodhemi në dyqanin tonë në Korçë, po ju prezantojmë edhe njëherë dyqanin, të gjitha produktet që ne do sillim te ju. Duke filluar nga detektorët kryesorë të kompanisë Nocta Makro, detektorët e teknologjisë të re më të fundit të kompanisë Nocta Makro. Janë detektorët që ne kemi vendosur të paraqesim këtu në tavolinë pranë jush. Jo rastësisht janë vendosur, pikërisht sepse janë detektorët më të rinj, më të fundit të teknologjisë më të re. Duke filluar nga detektori Simplex, nga Legenda, që është detektori vitit 2022, është Racer, është edhe Impact, ja mund të afrojmë më afër që dhe të duken më mirë të gjithë detektorët, janë detektorët më të rinj dhe teknologjia mere e kompanisë Nocta Makro. Sqaroj që se cili nga detektorët është i shoqëruar përveç manualit në gjuhën angleze dhe me manualin e tij të përdorimit në gjuhën shqipe. Se cili nga detektorët është i shoqëruar me garanci 2 apo 3 vjeçare nga kompania Nocta Makro dhe Armetal Detectors. Armetal Detectors është e vetmja kompani, pra ne jemi e vetmja kompani që ofrojmë garanci 2 apo 3 vjeçare dhe jemi e vetmja kompani përfaqësuese ekskluzive dhe përfaqësuese e licencuar e kompanisë Nocta Makro për Shqipërinë, Kosovën, Maqedoninë. Kemi dyqane në të gjithë vendet kryesore të Ballkanit, në Greqi, në Rumani, në Serbi. Përveç detektorëve të cilët u paraqitën këtu në tavolinë, kemi edhe një seri të tjerë detektorësh, duke filluar nga detektorët e fëmijëve. Kompania Nocta ka menduar edhe për fëmijët tanë që të shkëputen pak nga ajo bota teknologjike e tabletave e kompjuterave dhe të merren sa më shumë me aktivitete fizike, është sikur të ngjallim atë shpirtin e thesareve, të thesar kërkuesve dhe të fëmijët, pra duhet pa më shumë se një hobi, kuptohet. Duke vazhduar pasaj me të gjithë detektorët e tjerë që nga lokalizuesit Los Angeles, që është këtu me antena, me një antenë, pa antena fare, është e gjithë seria e detektorëve të garet, garet Apex, garet 400, 300, është e gjithë seria e detektorëve të Noctus, Velox, Racer, Amphibio, Cruiser, Force Relic, të gjithë skanerat, skaneri më i ri i kompanisë Nocta që është Invenio, teknologjia më e fundit e kompanisë Nocta, skanerat e tjerë Joe Hunter, Deep Hunter, kemi për ju të gjithë aksesorët, lopata, pinpointera, po ju paraqisim edhe detektorët e security nga garet. Janë të gjitha aparate originale të shoqëruara me garanci, prodhime të kompanive më të mëdha në botë, sot të prodhimit të detektorëve të metaleve. Gjithsesi, për më shumë informacione, mund të na vizitoni në faqen tonë të webit, në rrjetet sociale Facebook, Instagram, në TikTok, jemi të pranishëm gjithandej. Mund të na telefononi për çdo informacion më të detajuar, që të japim më shumë shpjegime. Faleminderit. Gjithë të mirë.